do të na kujtohet kënga për ty atë. Faleminderit shumë. Kemi pyetje? Dhe një pyetje të fundit zoti Meta, meqense jo, asnjëherë nga redaksia. Unë nuk bëj pyetje nga redaksia zoti Meta. Tieni të bindur. Nga redaksia. Jo, nga drejtësia, nga redaksia. Drejtësia kur duash. Online lidhemi me drejtësinë tani. Tash nga redaksia zoti Meta, jo drejtësia, se juve keni me drejtësinë, nuk kam gjë. Atëherë, sa i takon një çështje që lidhet me djegjen e mandateve zoti Meta, ju keni deklaruar ka hera se në momentin që u mor vendimi për djegjen e mandateve keni qenë në Gjermani, nuk keni pasur informacion dhe se keni dënuar që në momentin e parë që është kryer ky akt. Madje keni deklaruar se është momenti nga ku nisi një lloj përplasje në thonjza me Monika Kryemadhin, keni deklaruar në emisionin Opinion. Ditën e djeshme Endrit Brahimllari në një intervistë të tij ka deklaruar se e them me përgjegjësi maksimale, Monika ka hyrë në mbledhjen e grupit, ka kërkuar që të djeg vetëm ajo mandatin. Ka qenë në presionin e kolegëve të tjerë që nëse e djeg do ta djegin të gjithë. Në dijenin time Meta ka qenë informuar për këtë skenar për ta djegur një person dhe jo i gjithë grupi. Pra, zoti Brahimllari deklaron se ju keni qenë në dijenin të djegjes mandateve. Me qetësi. Së pari jam i lumtur që, më falë, që ju arrini të citoni një përfaqësues, po themi, kryetar? A nën kryetar, tha se the kryetar edhe mu bëqefi, se më garën për ti. Ju shumë në botë që nuk e di se çfarë komploti ka qenë djegja e mandateve, se çfarë pasojash ka sjell djegja e mandateve, dhe e them edhe një herë, një nga arsyet kryesore pse ka ndodhur kjo ka qenë nepotizmi. Pse ka qenë nepotizmi? Sepse jo vetëm dy personat që komunikuan me mua nuk e zbatuan porosinë time me grupin, po edhe zotria ty që unë nderoj se shkencëtar në pesë fusha, profesor Panariti, edhe shumë të tjerë që janë njerëz me nivel të jashtëzakonshëm edhe janë pasurie madhe për ne si Haxhinasto e tjerë, nuk më çuan një mesazh apo nuk më kërkuan një mendim për këtë çështje. Pse? Sepse kanë menduar apo para menduar që unë isha në dieni të kësaj gjë, meqense ishte ky raport nepotik. Kështu që ne i japim fund nepotizmit, keq kuptimeve dhe alibive në të ardhmen dhe them dhe njëherë, problem më i madh se sa në parti, ne nepotizmi na u bën në rini. Dhe nga organizata më e madhe rinore që ishte në kohën e kësaj zonjës këtu, Gjigjos, u kthyem në një organizatë që ka më shumë këshilltar dhe antar komitet drejtues, fal atij 30% që kemi dhënë si prioritet, se sa ka antar. Aq antar sa që kanë ata, i kanë vetëm dy djemt e një antari tonë të kryesis, që s'ka lidhje direkte me strukturat tona. Si me ta, dhe një pyetje, për t'i dhënë fund nepotizmi, do t'a shkarkoni Monika Kryemadhin nga funksion? Ju keni këte problem të madhë që identifikoni një person me një fenomen. E në rast se flasim për këtë fenomen, unë dhe ajo jemi të barabartë para njëri tjetrit. Konventa, po themi, mund të vendosi që të mos jem unë antar komiteti, dhe unë do a respektoj vendimin e saj të konventës dhe tjetë Monika për shumë. Apo jo. A jemi parti demokratike, ne? E pak shumë funksionojnë gjërat. Nuk ka preshtime. Ka njerë e përgjithmonë një program të qartë, 5 prioritete për 4 milion shqiptar plus, dhe një organizim të qartë, parimor, transparent, por edhe të hekurt në kuptimin e ekzekutimit vendimeve që merë partia, sepse nuk jemi këtu për të prodhuar letra e për të gënjur njëri tjetrin, po jemi këtu për të prodhuar aksion, rezultate, sot në pozitë, dhe nesër në qeverisje në vëndit dhe kjo do ndodhë shumë shpet.
Me që thatë për, punë, për pjesën e largimeve nuk do largoni. Do e largoni Vangel Tavën, sepse as ai nuk është shprehur dhe as ju nuk keni marrë as një vendim. Ai sot është prefekt dhe... Pa. E përqafoj mikun tim më Tavo, ka bërë zgjedhjen e ti, po të më kështë pyetur, nuk do t'ja kësha rekomenduar, do i rekomenduar e për shumë prefekt Tiran, unë. Pa i nuk më pyeti dhe unë e respektoj shumë zgjedhjen e ti. Së dyti, për çështjen statutore, tani, e, për gjithmonë kemi zotin Recep Balmi, drejtor i organizimit Partisë Lirisë, edhe ditën që ai u caktua drejtor, kryetari i partisë mësoi që partia nuk ishte ero e natë. Kryetari u thoshte hapni sy ditën e natën, sepse Shiku, sepse Edi Rama, sepse segmentet e inkriminuara të SPAK-u të rritën bëjnë këtë gjë. Pale natën. Dhe duhet të emëroj Recep Balmi, drejtori i organizimit partisë, që të kuptoj që partia s'kishe rënë natën, po kishe ditën. Edhe ditën ishë në ty për të marrë një lekë të parkingjët që janë për drejtuesit e partisë Lirisë. Dakord, zoti Gjokutaj? Do të pyesni zotin Recep Balmi për këto çështje statutore. Ai merret tani me këto çështje. Zoti Tavo është prefekt i zotit Rama, edhe unë i uroj suksese në detyrën e tij prefektit. Unë, pa ma kërkuar ai, e bëra ministër. Pa ma kërkuar ai, e bëra ministër.